Pas kalimit të moshës 50 dhe 60 vjeçare, shfaqen edhe problemet e para me kujtesën dhe me lidhjen mes imazheve e mendimeve. Këto probleme mendore janë një masë edhe të trashëguara, por mund të ndikojnë edhe një sër faktorësh për të shmangur humbjen e kujtesës dhe për të pasur mendje të freskët studuesit, si edhe 6 këshilla praktike për të zbatuar. Frekuentoni palestrën. Më tepër se 60% e njerëzve nuk i praktikojnë ushtrimet dhe aktiviteti fizik. Ky është rezultati publikuar nga qendra Diazes Control. Ky veprim është i dëmshëm sepse mungesa e ushtrimit fizik do të shfaqej me pasoja negative për shëndetin. Probleme do të shfaqeshin jo vetëm në miqënien fizike, por edhe atë mendore. Palestra dhe aktiviteti fizik bëjnë që organizmi të nxitë disa neurone të reja, të cilat ndikojnë në pjesë të veçanta të trurit dhe janë përgjegjëse për kujtesën. Përdorni kompjuterin. Mjetet programuese dhe kompjuterët tashmë kanë hyrë në përdorim të gjerë, thuajse nga të gjitha grupë moshat. Nga studimet e bëra ka rezultuar se përdorimi kompjuterit ka ndihmuar shumë persona që kanë kaluar dëmtime të trurit apo probleme me kujtesën. Loja Sudoku ndihmon të mbani të freskët mendjen dhe kujtesën tuaj. Faktorët ushqimor. Edhe ushqimi dhe dieta e përditshme luajnë një rol të pazëvendësueshëm në mirëqenien mendore. Studimet kanë treguar se omega 3 ka përbërës të yndyshëm, të cilët gjenden me bollëk tek farat e lirit, arrat, lajthit, salmoni, soja dhe shumë ushqime të tjera. Janë të njohur jo vetëm si stimulues të gjendjes së humorit, por edhe ndihmoj një përqendrim në punë dhe aktivitetet të ndryshme mendore. Konsumoni acid folik. Kërkimet e publikuara vitin e kaluar në British Medical Journal treguan se personat e rritur të moshës 50 deri në 70 vjeç, të cilët konsumojnë rreth 800 mega acid folik në ditë për rreth 3 vjet, kanë një kujtesë më të freskët dhe nuk rrezikojnë të humbasin kujtesën. Konsumoni alkoolin në masën e duhur. Shpesher ndjeni që truri juaj është i lodhur, madje një sër mendimesh sillen turbull në kokën tuaj. Atëherë, nuk është keq që të pini një gotë pije alkolike në masën e duhur. Pas studimeve të bëra me një grup personash mbi moshën 50 vjeç me probleme me kujtesën dhe aftësitë njohëse, rezultoi se ata persona të cilët konsumonin një gotë verë në ditë kanë një progres më të ngadalt të humbjes së kujtesës në krahasim me ata persona që ishin anti-alkol. Megjithatë, është e këshillueshme të mos kalohet masa në konsumimin e alkoolit, sepse përdorimi i tepërt i tij kthehet në faktor rreziku për shëndetin. Relaksohuni. Të gjithë ata persona që gjenden në ndikimin e theksuar të stresit kanë nevojë për relaks,
për të larguar hormonet cilët shkaktojnë këtë gjendje të padëshiruar. Relaksi është një mënyrë e suksesshme për të menaxhuar dhe shmangur stresin.